Largoni qumshtin e lopës nga dieta juaj dhe fokusoni tek qumshti orizit, pasi kështu lehtësoni simptomat e ekzemës, sipas studiueses Sara Brower. Nutricionistja thot se gluteni shkakton efekte negative tek ata që vuajnë nga ekzema, prandaj mund t'ju ndihmoj heqja e elbit, grurit dhe thekrës. Për të kuptuar se kush ju rriton lëkurën dhe ju shkakton ekzemën, eksperimentoni të largoni qumshtin, vezët, grurin, misrin, sojën, kikirikët, po ashtu hiqni dorë nga çokollata, peshku, nga domatet edhe nga limoni. Sara thot gjithashtu që të bëni kujdes se çfarë ju rriton. Nëse reagoni ndaj mollës, mund të reagoni edhe ndaj lajthive, patates, karotës dhe selinos. Nëse jeni të ndjeshëm ndaj lateksit, mund t'ju irritoj banania, avokadot, kiwi, gështenjat, kikirikët edhe fisht. 1 në 10 persona janë të prekur nga ekzema. Britanika The Independent ka publikuar hartën e emrave dominues për djemë dhe vajza në vendet europiane. Në këtë hartë përfshihet edhe Shqipëria, ku Noel është emri i preferuar për djemët e lindur në vitet e fundit dhe Amelia është emri më i përzgjedhur për vajzat. Emri Sofia dhe variantet e tij si Sofia dhe Zofia është emri më i përhapur për vajzat në Europën lindore, ndërsa Emma më popullor në Perëndim. Sa ju takon djemve, emri Maxim është më i përhapur në lindjet e Europës. Jakub, Luka dhe Lukas dominojnë në Europën qendrore, ndërsa në vende skandinave, William është më i përhapur. Harta e emrave më të përhapur është ndërtuar në bazë të dhënave të publikuara nga autoritetet e vendeve përkatëse. Një program prindërimi gjeti se angazhimi i babait në prindërim nëpërmjet leximit me fëmijën përmirësonte aftësitë e prindërimit tek ai dhe rriste aftësitë akademike të fëmijës. Baballarët luajnë një rol të rëndësishëm social, emocional në zhvillimin e fëmijës. Megjithatë, shumë pak studime kryhen mbi efektet e angazhimit të baballarëve në prindërim. Ky studim i vendosi baballarët në ndërveprim me fëmijët e tyre nëpërmjet librave, duke synuar përmirësimin e sjelljeve prindërore nga ana e babait. Studimi gjeti se pas angazhimit të babait, sjellja prindërore, sjellja e fëmijës dhe zhvillimi i gjuhës tek fëmia u përmirësuan. Baballarët raportuan përmirësim të teknikave disiplinuese dhe rritje psikologjike të fëmijëve të tyre. Prindrit posesiv kanë tendencë të mbikëqyri dhe monitorojnë çdo gjë për të parandaluar fëmijët e tyre të gabojnë ose të sillen ndryshe nga pritjet e tyre. Në rrënjët e këtij qëndrimi është frika se ato dëmtojnë fizikisht ose mund të vuajë një dështim. Por gabimet, përpjekjet apo stresi janë kushte themelore për një rritje të mirë të fëmijëve. Në çdo kohë, ata u tregojnë fëmijëve se çfarë të bëjnë dhe vjen koha që zgjedhin miqt dhe partnerët e fëmijëve. Por pse zhvillon prindi këtë sjellje? Sepse ata e perceptojnë fëmijën si një pronë materiale me vlerë të madhe. Kështu fëmijët përfundojnë duke u vendosur në një piedestal. Cilat janë karakteristikat e prindërve supermbrojtës? Ta luftojnë betejat e fëmijëve. Dhe ja ku është shembulli. Fëmija juaj vjen në shtëpi nga shkolla me lot, sepse ishte konfliktuar me një shok. Gjëja e parë që bën ju është të telefononi nënën e tij në përpjekje për të zgjidhur problemin. Sjellja tipike e prindit posesiv. Por një këshill. Përpiquni të jeni sa më mbështetës për fëmijën tuaj, por jo të zëvendësoni atë. Ndihmojeni të qetësoj emocionet
dhe të gjejë një mënyrë për zgjidhjen e konfliktit vetëm me shokun e tij. Prindrit posesiv bëjnë detyrat e shtëpisë në vend të fëmijëve. Këta prindër nuk durojnë ta shohin fëmijën në vështirësi. Ata mendojnë se dinë më shumë se sa mësuesi tyre. Nëse fëmija juaj ka një problem gjatë punës në grup, flisni drejt për drejt me mësuesin. Ju mund ta mbështesni atë, por ama mos ndërhyni në punën e tyre. Prindi posesiv e mban fëmijën nën kontroll. E ndalojnë atë të marrë pjesë në mbrëmje ose e bombardojnë me mesazhe për vendodhjen. Një dietë e shëndetshme, aktiviteti i rregullt fizik dhe mbajtja një peshe normale duket se reduktojnë shtimin e proteinave në tru të lidhura me sëmundjen Alzheimer. Këta faktorë të jetesës janë të rekomanduar tashmë për mbrojtjen kundër kësaj sëmundjeje. Kjo është e rëndësishme, për shkak se deri më tani, gjysma e rasteve me Alzheimer mund t'i atribuohet faktorëve të rrezikut si arsimi i ulët, pirje duhanit, pasiviteti fizik dhe obeziteti. Një zvoglim prej 10 deri 25% të këtyre rreziqeve mund të parandalojë rreth 500.000 raste në SBA. Studimi përfshiu 44 të rritur të moshës 40 deri në 85 vjeç, të cilët po përjetonin probleme të lehta të kujtesës, por nuk kishin diagnostikuar me Alzheimer. Ata dhanë informacione në lidhje me dietën e tyre, nivelet e stërvitjes, indeksin e masës trupore, e njohur ndryshe BMI dhe faktorë të tjerë të jetesës. Në mënyrë të veçantë, njerëzit që bënin shumë aktivitet fizik dhe kishin një masë trupore normale, kishin më pak depozita të proteinave që ndikojnë për zhvillimin e sëmundjes, se ata që kryenin më pak stërvitje, si dhe kishin një indeks të masës trupore të lartë. E njëta gjë për ata që ndiqnin një dietë shëndetshme, në këtë rast dietën mesdhetare. Shafrani indis është përdorur për më shumë se 4.000 vjet për të trajtuar një shumë lëshmëri të sëmundjeve. Studime tregojnë se shafrani indis mund të ndihmoj kundur infekcioneve dhe disa lloj kancerësh, redukton inflamacionet në trup dhe trajton problemet e tretjes. Por ja se cilat janë, përfitimet nga shafrani indis nëse konsumohet regullisht. Është një agent antiseptik natural dhe antibakterial, për përdorim në dezinfektim, prerje, dhe djegje të lëkurës. Kur kombinohet me lule lakër, ka efekt për të parandaluar kancerin e prostatës. Parandalon kancerin e gjirit, redukton rrezikun e leucemisë së fëmijërisë. Është një detoksifikues natyror i mëlçisë. Është një anti-inflamator i fuqishëm natyror. Shafrani indis ndihmon metabolizmin për rënien në peshë. Shpejton shërimin e plagëve dhe ndihmon në rimodelimin e lëkurës së dëmtuar. Sëmundja Alzheimer mund të fillojë që në mitër, nëse nënat nuk kanë mjaftueshëm fruta dhe perime gjatë shtatzënisë. Sipas së shkencëtarëve, nëse fetusi privohet nga vitamina A, mangësitë e saj sjellin rritjen e nivelit të beta-amiloideve në tru, protein që lidhet me çrregullimet mendore, duke çuar në humbje të kujtesës. Studiuesi theksojnë se fazat e para të zhvillimit në barkun e nënës dhe fëmijërisë janë vendimtare. Gjatë tyre, truri programohet për gjithë jetën. Ushqime të pasura me vitamina A përfshin patate në ëmbël, domate, spinaq, lakër, karrota, mango, shalqi dhe kajsi. Megjithatë, hulumtuesit theksojnë se gratë shtatzëna nuk duhet ta teprojnë duke marrë shtesë vitamina. Një dietë e ekuilibruar është mënyra më e mirë për të siguruar sasitë të mjaftueshme të lëndës ushqyese.
dikur shërbenin ekskluzivisht për të treguar kalimin e orëve. Sot funksioni tyre është vetëm monumental. Janë orët më të bukura në botë, të kërkuara dhe fotografuara nga turistë të panumërt. Disa, si famshmi Big Ben, janë shndruar në simbol të vetë qytetit që strehon. Të tjerët janë xhevahir të vërtetë të mekanikës edhe të artit. Big Ben në Londër është një orë esenciale, e cila gjatë rrugëtimit që bën të gjithë e din melodina krepave. Emri i tij për të qenë të saktë është ai zile së vendosur brenda kullës po aq të famshme, por tani është zgjeruar në të gjithë monumentin, edhe pse emri i saj zyrtar është Elizabeth Tower. Ora astronomike në Prag, sigurisht një nga orët më të famshme në Europë. Ora është shënuar me një përshkrim të vdekjes. Ajo paraqitet si një skelet, protagoniste lëvizjes mekanike të figurave alegorike që e popullojnë atë. Zyt Glog në Bern të Zvicrës. Kulla e Sahatit është formuar në portën e parë perëndimore të qytetit, e ndërtuar në vitin 1200, ndërsa ora astronomike daton në vitin 1530. Akrepat e orës mbajnë emblemën e Kronos, zot i kohës. Ora astronomike në katedralen e Notre Dame të Strasburgut. Gjendet në brendësi të katedrales së qytetit dhe është ndërtuar në shekullin e 16. Është një kryevepër e rilindjes. Pas një restaurimi të gjatë, ora tashmë sjell shenja me lëvizjen mekanike të një numri të figurave prej druri dhe ofron një pamje të plot të astronomisë të shekullit të 16. Kulla Spaskaja në Moskë. Kulla ndodhet në anën lindore të Kremlinit, e ndërtuar në vitin 1491 nga arkitekt italian Pietro Antonio Solari. Me pamje nga sheshi i kuq, është kulla kryesore e kompleksit dhe përshkohet nga një pasazh i mrekullueshëm. Sultan Abdul Samad në Kuala Lumpur është një kullë madhështore me orë, me 40 metra lartësi. Është një nga pikat thelbësore të qytetit. Është një ndërtesë ngritur në fund të shekullit të 19 me pamje nga sheshi Pavarësia. Mecca Royal Hotel Clock Tower në Arabinë Saudite. Ora është pjesë e një kompleksi të quajtur Abraj Al Bay Towers, e cila mban disa rekorde botërore. Ai është hoteli më i lartë në botë, me kullën më të lartë, me një orë më të lartë absolute. Ora është më e madhja e fasadës ekzistuese dhe është e vendosur në zonën më të madhe të gradacelave në nivel botëror.